O goca, shifeni, A, moj mos goca. bëj kështu. Mos Goca bëj. e Gres Lekisti. 200 euro janë, po mos bëj kështu. 200 euro. Mos më, bash Allah, mos më grabitën e 50, që se je për qime lan. Ta mora një 500 që. Bash familjen, mos më gre grabitën e 50. Më jep që telefon. Dal kontrolloj. E, mirë, bëj ca foto, se mbeta me këtë iPhone 10 Maxin. A, 10 max. Mirë, bëj ca foto me telefonin tënd. A do një iPhone 17? Do ma blesh? E kam këtu rezervë. Prit Se, shopir. se përdor, po Po e e ke te bytha jote e ke. Mashtrus. Po iPhone 17. Ha. Po tall karin ti E, se më jep për mu një se për, iPhone. unë se përdor fare këtë. Se s'kam një iPhone, Ja, i po e ke, fsharat. Përshëndes Pinjollin. Ja ku e ke. Ja ku e ke. A do, a do me ta dhën? Po. Prit mos mos. Një jam e mu këtë të le. Hajde një sekond. A, ke të shpis aty. Ta lëviza mak... Ta lëviza makinën se e kishe zënë rrugën, po u laga u bëra ujtë e sëndilja jote. Jemi live, kemi 3000 veta. Ku po ik? Ku do takon? Hajde ktheu këtë mrapa nga lagja. Hajde mrapa nesh. Ikja ti je unë. Ha, rri këtu Jo, më ti. se më- Do vi mrapa nesh, e maj telefonin këtu live. Po thuj që jena live, hajde themi ty jena live të dera Mhm. të para. E pash familje, po s'ma ke bë këtë do të shaj. Ma është brythën. E! Se jam live, hajde takohemi aty. Jam Jam live, hajde takohemi aty. os- Hajde mbrapa pra. Hajde mrapa nesh. Hajde se jam live tash. jo. Po s'ma ke bë këtë me rob shtëpie do të Mirë. shaj për ditë live. Ama boj emër sy. Kena një një? Y, sa e mirë ajo. Pa edhe e lidhur më por se s'ka mundsi. Po zgjidhe ti, pa ç'a çuni je ti? Ta zgjidh, po se më Zgjidhe, që do më marrë unë rob shire që i marrin tjerë. Jo, po ç'a do ti e do? Ta marr për nuse direkt, po që gocë e mirë kët, me rob shtëpie e marr për nuse. E, Po se kam na shumë çavi lushnje. bythën ky për Çava. zotin. Po se çova në lushnje direkt, po s'di çfarë të them. O, are vlla, ç'a bën ti? Tregoj çik shalqit e lushnjes, tregoj pa shë. I goma. e! Unë kam vetëm Martinelli. Si ka mundësi që përfundoi. E, jo, Greca, më jep një iPhone, më Greca, më jep shtëpie. Po merr erë në gojë po deshe. Jo, ato si bëj unë ato sene, ato. Mirë, veç mi bjer me dorë. Pra. I ke pirë, qa lucit? Po pra, mi bjer me dorë, Lucit, ta jap po, po iPhone. luci nuk shifet, do stetoskop. Më ta pa me stetoskop. Betoheti që do pa me stetoskop. Mos bëj si ajo çikita se i shiva Me rrot stetoskop. fillova ja hapa thasat, zakar jam. Ua, që thes do hapësh? I rri pra se jam Thesin rrotar. e brekve. E di ti që jam karu, po ma dha Po trurin, po rri unë, mirë. ata e di, unë e di publiku këtu, e di gjithë mileti që je, ashtu pa dhe jetë. Hajde, hajde se kam i çik muhabet me ty tash, unë çaj ke bë vetes ti. Ikra pirlo. A do ulemi në i vend? Bujar. Po, ku do ikim? Hajde, Ikim ulemi. aty? Ha? Mos përmend emër se ku Po. do ulemi në i vend. Ta i aty. Po. Ku aty? Ha, më si boti. Te vodka savër. Po pra, Ah, po pra. ti ku aty te vodka? Po. Si the atëherë vodka savër. Kush tha vodka savër? Mashallah. Ua, ky është si vje. E, jo, go, i shyqyr, inshallah. Shi qa pilote e ke gru në krence. Pse ama bëre gruta hë kisha zemrën që gjyrë që ta pash hajrin një herë i shifsha rob se ma nxive jetën. Greca toke? O të shifsha rracë. Ej, po ma bëre kët, gjë këtu, po ma bëre kët me rob shtëpie Do ma blesh iPhone-in e fundit më bosh Po s'ta kam ble, po më shaj. Po jo, jo me bë kështu si Mi hajt ma ble tash, po s'ta bëra Jo. tash më bosh ty Po na ta jap këtu, na. Ata jo, Po jo, jo. ata ke përdor ti e duk kështu në kutia. Po jo me bë, jo me jo Jo me bë kështu si kurva ti thosh asaj pranoj sa ti marr iPhone-in dhe Po. le pra. E, pranoj se ti marr çe iPhone-in këti. Thuj asaj kur të vish Greca ra dashuri me ty, po jo tash jo, po thuj kështu kështu, at, e di sa çuni mirë është tregoj që s'du m'ja ditë për asnjë gocë tjetër, nuk flas me gocë, sa e mirë Po, që po, po, ta po. hëngsha makinën me gjithë timon o zot. Ti se- ti veç makina ha, se gjatë ditës ha ti. Mi që ha makina, bërë si bulldozer. Grec makinë ngrënë si. Po ajo është e mirë, më po, po ti je si dreqi. Unë si drejt që më geti me mua. Je bë, je bë dhe ti far pidhi. Jam bërë, tash do bëj hundën unë. Ja, rob si do bësh ti fiks për Rrite çmimin, mos e maj më 50. E kam Do 50 e mba ti, e kam pak më lart. Sa ke 100? Tallje. Ah. Tash kur të bëj hundën o Greca? Po, tash i kur të bësh unë dhe i qish rob do e marrësh pa dur. Qa ke? Qa? Goca mos e shkruaj. Goca mos shkruani, bash familje. Goca, mos e shkruani Sa veta ke Grecës. live? Uh, 3700 veta. Ballkari. Normal o rrushi. Na ka dhe në audiencë edhe në drek. Ishte ora 2 kur hyra live, kisha 2600 veta, na ka rënë. fare. 4000! Bash familje. Po ta çoj 5000, ai merr direkt. Të e marrësh veti. Qa, Lucin, ndos ik bi stetoskop. Po pse të ka fillu ty qef i madh tash? jo? Ore ti për që bësh sikur je në i hajdar madh, Po s'kam thënë, Po kam jo, thënë, jam po karmat. ja jetë e bë Ja, me ai tash. sa ke pati, si dukem. Ku të kam pa unë? No, no, e, mos më ha muti shumë. I'm sorry se bëj shaka. Mos më ha mu po porllam. Je bëj far pilli sot. Ku do ikësh çinko sot? Po, Beto. do kap kollovar. Po mos ika në çinko se i shive rob si. Po ku i këtë bytha jote? Te kari, po unë them mos ik. në Aty ik Çinko. ti, mos ik aty unë. Ku ka në lokal hap, do ha çka. Ik ore aty se ka sh- kështu shisha. Po e ka shumë njerëz atje bari. Nuk e njerëz aty tash jo, nuk ka Aty njerëz, kishte nuk ka njerëz se e pash se kalova. Po s'ka se di unë se ke urë. Po kar, kalova tash i Qi kishte ato që njerëz. ke aty ikin çinko tash. Po na plasi kari nëse ku ikin ato, unë them kishte njerëz me shku unë ti thu. Arrim këtu. O, ku? Këtu. Te kjo? E. Okej. Fute këtu thuaj asaj gocës. Pse ja. këtu s'ke? Ku është Po kjo? le të ketë. Këtu thuaj asaj gocës. Ej, Një ku sekundë, vajti është re? këtej, është këtej. Ha, kapë. A do të rrim të pim në gjë? Pinjolli. A do të rrim të pim në gjë? E, ku do ti? Përshëndes Pinjollin. Okej, ta Pinjolli, lash love you vendin so aty me much. parku. Parko. Goca mos ngacmoni se është e martuar. Pinjolli me mua. Hec bëj dhe e rrethin. Beti do ngacmu femrat ky, më e goce, e Sa e goce. mirë që e ka. A ke shumë që e njeh kët? Po. Sa? Dy muj. O të shifsha rracë, po pse s'ma ke njohur? Ej! Dy muj, më fal, fal. Se i ka fal, bërë Fal, cica. fal, fal, O fal. goca. O, Se fal, më fal. të mëdha i ka Ej, ky mos cica bëj sa kështu ato se jam femra burr- që takon Mos ky. kap kështu se jam burr i martum tash i me nuse se i qive rënd. Me nuse Më më shumë ka cica ky se sa ato që merret greca. Goja sa e mirë që e ka me syze mar marova, o vlla. Ai, po e kapa kët, më rob shtëpi jap direkt dorëheqjen nga TikToku. Qa kap ti, ti kap bythën e gomajt, kap ti, jo, jo. Sa desh e them e kar. O, mos më thuj mua ashtu se ashtu është emri vetëm emri jot. Mos e jep emrin tënd Ata tjerëve. më jep ta mbyllim live-in. O çuna. Ika po vim live për pak. Okej, Ika se po vim pak. Ma bëni follow të gjithë se do futemi live për pak. Po do fijem bythën time. Unë do ikim me ai çingo, ky të futet do ikim pjeshtetit. Po njerëz shifni ky është outfiti im, sepse do do brell. O gëtë do më bësh sa foto të makina, po ej! Çfarë ma keni? Mama, a ke nxjerr gjokse me ta parë rob? Po e kam nxjerr për anej, jo për i robt këto. A ka Ah, jeni kështu ju si këto që ne nxirrni veç veç privat. Po mos thuj mua ashtu se Mos më thuj mua ashtu se për shpirtin e Zautës ta ta marr shpirtin këtu mes Dubait. O Acid, pash familjen Acid u martova, Kush o Acid? O Acid! Mos fol, më ej, sa di unë, sa di ti. Sa xheloze je me budallë, hajde. E, ika çuna po vi për pak live, Njerëzit ciao. duaj Ika çuna po vi për pak.